Apa gue me babin? Apa gue? Apa gue? Na. Mi. Mi se e di un qardoti. Dhe të zoj babi një nga ato historit që përqejnë ty. Po si do mos mua. Ja e fillojnë të. E kështu, koha kaloi, e bashkë me të dhe legjenda e këtorit, për cilë i ndërshekuj, goj më goj. Goj më goj e vesh më vesh. Njerëzit dëgjuan të flitë e aqë shumë për të, sa që një ditë dikush tha. A qa u bëthën me këtë ektorin. Por ju, mos i dëgjoni gojët e liga, por shioni legjendën. Miro, më jepni një aha që të vazhdoj. Aha! E malë më malë u shtonë të Jehona, ku je, Hektor, tu... E kështu, mbriti në malet e Ersekës. Hektor! As një shenjë, as një përgjigje, as e vogël, as e madhe, as që bëhej fjalë fare. O këtri mje ka bërë fjallë, nuk e valgjë, nuk e fajajlë. Më pas, mori poshtë nga kasabaja, s'ke që bënë kur të zëbelaja. Pasur një shenjë këtu, po danim ka kaluar diku këtu. Hape, hape! Si e Alex Gjelili? Mirë. Mos ke parë që një ektor nga këto anë? Jo, jo. Ashtu? Jo. Po kush mund të këtë parë? Po, Tiku do të këtë parë. Atere shkojmë nga Tiku? Shkojmë. Një për gjithë, e të gjithë për një. He? Aha. Kishte dëgjuar që Hektori kishte zbritur në qytet për një sebe. Hektor! Hektor! E mon, që ka që të rrisni? Mos ke parë që një Hektor nga këto anë. Dhe të dim se të koga, i që dorën nga aty. Këti pushkën të ndër, po marrë dhe unë pushkën time. E po një për gjithë, e të gjithë për një. He? Aha. Hektor! Mos ke parë gjë një Hektor nga këto anë? Jo, se po merresha me lulet. Lulet? Ne na zien koga për mend të kokës dhe ti merresh me lulet? Ma jep lulen këtu. Jo, nuk ta jap lulen. Ma jep lulen. Nuk ta jap lulen. Por ma jep lulen tash. Por nuk ta jap lulen. Ma jep lulen, nëse nuk e do lulen e lulet të ballit. U dha një lule në ferë, ja sa marë, oj lule verë, ja sa marë, ja sa marë, ja sa marë, oj lule verë. U dha pak mulloj bacherë, ja sa marë,
Ashtu së bashku, unisëm pa ditur se ku, por me shpresën se do t'a gjenin ndiku. E ashtu kuturu, vazhduan rrugën e tyre, kuturu. Këbarën manusha qelë, ja saman, ja saman. Kishin dëgjuar se me të pyetur gjen Stambollin dhe ashtu e bën. Jalo, mos ke parë që një aktor nga këto anë? Trapin, trapin, klasit trapi për aktorin, unë ka madhe mia. E ashtu të palodhur e të pangrën që më raf të pika mua, nuk lan vende, nuk lan anë pa shkelur me këmbë, deri sa dikush tha, unë gjithë këtu, the mund tani, tha ai, por ishte vonë, ata ishin nisur. O dola një dit në bache, këtore, dola një dit në bache, këtore. Dilektoro, dil ku je, Hektore. E ashtu me këngë në goj, unisën burrat për Hektor. Ece, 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 se ku po shkonin, asun nuk e di. Dola një dit në kasaba, Hektora. Dilektoro, maskara, Hektora. Dilektoro, maskara, Hektora. Dhe trimat e ndoqën trimin deri sa një moment ndaluan. Po shpalët, u lodhët. Aha, qenë ka kufiri me greqin. Mos morbur, po ku nga truam rrug. Hektor! Hektor! Hector!
E priti Hektorin ato brigje, ato gjerde, po ku je Hektor? U trëmbe, fshehe. E kështu nuk mori fund dhe këtu kjo histori që binde era tradhti. I mbushë e mërbir. Kësa i thonë të dhjefësha mu më pravë.